E kuptoj, por zoti Mustafi, duke u ndalur tek ajo çfarë do bëj Lugina. Realisht do doja një nga ju një jo një parashikim, por nuk e di çfarë po diskutohet me shqiptarëve të Luginës me këtë skemën e re, me gjithë të kompozimin e ri të situatës në Ballkanin Perëndimor. A kanë shqiptarët e Luginës një projekt për të paraqitur, për ta marrë vendimin vet? Pra ka diçka që po gatuhet në thonjën zan Lugin Preshevës? Gatuhet në sensin e mirë, jo negativ. Po, e para ka një problem edhe mes faktorit politik shqiptar, se nuk qenë harmonizim në Lugin të Preshevës për të artikuluar një zëri problemet momentale apo të kohës, le them, përkasisht, sepse qasje strategjike kanë të artikuluar që është prezentuar edhe Zotit Rama dhe Kurdit dhe të gjithve, me gjithate tashmë nuk kanë një harmoni politike cila do të mund të artikulonte dhe të kërkonte zgjidhje në raport me situatët e krijuara në Ballkanin Perëndimor, posaçërisht me këtë me situatën e veri. Dhe e dyta, përderisa për Ramën është më e rëndësishme Beogradi se Preshjeva, kjo është një problem. Përderisa për Kurtin është më e rëndësishme Zveçani se sa Preshjeva dhe kjo është një problem. Pra të dy janë fajtor, të dy janë fajtor, si Rama, si Kurti. Jo, le të themi nuk jo fajtor, po se ti vendos në e kuptoj. Në peshorën e fajit, por dua të vendos në raportin me shqiptarët e Luginës, pra. Për në rast se Beogradi është më i rëndësishëm se pozita e shqiptarëve të Luginës Preshevës, atëherë vërtet shteti shqiptar shifet se nuk e ndjen dhe nuk ka diçka që nuk shkon. Ka diçka që nuk shkon. Nuk shkon.